Jo, me këto çunat, i keni shok. A, Po, po. shok, shok. A, E respekt gjigan edhe të për faje, shok. na ka bërë zoti risk. Jo, ka bo zoti risk alamet. Ta ka bo zoti risk ty si ke dal nga burgu tash. Faleminderit. Ka rrit piva. zoti. E shi se çunat mirë janë ato, të jenë të bërë, nuk shajnë, nuk bajnë. Jo si ju se shanë, ju vdek familja. Trujt zot jo o gjigant. Rrit zoti dhe ty. Po kjo bjondja se e Po, po, kanë edhe kjo po, blok zeza, dhe jam rapa. Po, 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 po. A më Belgjikje? E, po, Jam fajn. jo më që Belgjika, Barcelona. tash këto. E, po tash jeni pak si të vogla, po më dukeni mu. Unë jam 18, kjo është sa vite? 16, kjo tjetra 15. Po jo që e 15 duket si 20. Po çfarë bëjmë ne tash? Na ka bërë zoti risk. Jo, rrit zoti, respekt do bosh 100. Po, a jeni beqare, si Plaka. që jeni. Beqare. Po ne më kar gocat folin, çfarë fol ti? Të s'jem S'keni ndonjë lidhje fare, ha? E? S'keni lidhje fare, ha? Kështu, në Ja. një dashur, ha? Ja. Po po të maj ty si që ke 18, se unë jam 30. Aha. Kështu i thu. Ta bë zoti rreska tek nga Barcelona. Hajde, më pre biletën. Biletën ta pres unë, në vihet me edhe më shpinj po deshe. U? Ja, shi për shembull, kishim ne këtu, shtrenjë këtu. E po kanë shku shtrejt biletat tokot e funit. Shive edhe pishinën atje. Pa, Opa. ta kishte bë zoti rresk. Hare fillot ju kurva, kurva fillot ju direkt jo, e, kena ne, kurva i bëjmë gjitha ne. A si janë gjitha kurva, se kjo edhe gocët mirë, o çuna, mos e shini motrën. E unë ta shin live ta, i bat kurva direkt. Çoni gifte, çoni gifte. A? A vlla që the? Bit pra ta marr. Qa tha, ma, qa tha që, qa menimi ke? Qa the? Qa the, qa menimi ka? Për qa? O Klea, ikë se qiva rëp, qiva rëp, jo. Jo, se qiva Fire, rëp. o fire. Shajti një kurv. O fire. A, Për respekt o të naj, është dy femra këne nga Italia? unë jam pika allet për vete, i kam shtu. Po pse thu Sa pra? mirë ta ka fut. Pse thu pra ta pres biletën? Po mu më pret. Jo. Prej dy Okej. pres qitosa bro. Se na hongre kari, na hongre, shike se kam shtu afër. Do bëj e jetë tavava, do bëj tavavere. Po ju shqiptarët jeni të mirë, po keni një gjë, Po di ta po mora. keni viktim. Ka frikë se bëjnë meme, i bëjnë meme. Po një sekond, keni, Tok keni, ma vonë. ju femra shqiptare, jo, se kam për ju, në përgjithësi, nëse ju, ju që një rritja shtetit, ndoshta keni mentalitet tjetër. Po në përgjithësi femra shqiptare kanë frikë, je po ky si si bëm TikTok, je po ky se ka për. Po ti që si e gocë e mirë, edhe ke që me kon me mu pse nuk vjet ti me më taku mu, edhe me të pa në ty se qa vajzë je, atëherë e shef ndryshimin. Pse do ndryshojmë për ty ku ti je në Itali e supozojmë, se kam për ty, e unë jam tu, triun tash i të bëj hoqen. Mas një muj, dy mujsh, du të më taku në i ditë ne, kalon një muj, dy muj, ne s'takona kur bashkë. Pse do ndryshojmë për ty të kanë të arti, hale ti këtu, unë s'vita në Itali, se unë kam probleme në Europë, nuk lëviz do të Jo isha. fire, qa menimi ke pra Altin Qokun? Altini, më prave më bes pa shero. Pa e mbesë, Erdhe pas ke ardhe. Erdhe pas ke ardhe, ta kisha ditë, kisha punë e gjë me hangër. E, respekti, se jam të po muhabet o goca, se se kam se jam lodhur, po se kam që ty në për Snapchata, jo jam në Itali, jo jam në Zvicër, jo jam në Suedi, jo po hajde ti, jo po pse s'ndrysho ti, mos bësh shumë TikTok, u, kam nerva unë, bëj unë hapa do llapa, të los unë, më të los me vish kështu me Milano? me vlla. E, pyeti ky kur do vish Milano. A, nuk vija ne vlla, thon drejtën, vësht, Ha, ka super pjella ka Milano. kur si dihet, po nuk besoj se vjen hera ne. Pse? Pas vijë se s'më lidh gjë, nuk më lidh puna, a ndryshe me qenë për shembull se kam në njeriu tim të më shku se s'bën ose jam lidhje me një gocë, edhe ajo ka ardhur për mua, do normal se do shkoj pas saj. Sa kurva ke këtu o fare në Itali, si arë. Ha? Ke gjitha të kurva në Itali, si ja motrën. Ke super milfa. Ke super milfa në Itali. Po e di ma, po se plot pjera është ani. Hajde pra në Itali, hajde. E di. A? Hajde në Itali pra. Robta e ke e ke takuar Altin Çoku me vërtet. Jo, e kam takuar vetëm kështu nga nga dera. Pra e besër. Më preve në besër. Ko më miku qie, qa rrikot? Po qia mërë motrën pjesë me ashirën. Jema ishin një muhabet tu. E, po pse mbyllet kamera, se qetë mirë. Prit. Qetë mirë, që kjo jo më fiksu mu që kjo të më po për vete. Nuk punon ka kamera. Ja bon. Ka defekte. Ish më shajti si ja qipa motra. A më shajti kusha? A më shajti nania? Jo, jo. Ja qirë për më shajti kush? Ja, jo, s'ka shajt kush, jo. A me mos bëni nga trese ju çuna, mos bëni shumë. Po që, ja u marrë motra në pjesën e qanë kajnë që do të kurva. Po, se Që një aty braziliane në rrëtë karë. Ja u shirë. Kurra. Borda dhe karit ato, e, sharë, s'kanë mush barkën me bung bëjnë musi pja u qi motra të pjellë. Kush? I va rëp, ja më janë aty kurva ishin shto. Ishin ja dy të pa musi të vështira se pja u qirë. Fot me këtë bjonde. Po me bjonde pra e kam fiksimin unë, se kjo është si më shef, ja unë kësha synin. Sa e bukur që e ka shpirt, sa që është mërzit. Sa që është mërzit. Sa që është mërzit o shpirt. Na ka pasur ti risk. A që të ka mongu, do. E, po që po dhe në këtë Italia, me që merë një kot një pyt? Shkollë. Për parukiere. Parokier, pra ne i ka që bukur se e rregullon kjo vetë. Normal. Me make-up. Aj, në po. A tash i tash i të më respektu mu, me, tash i sikur më pshajta njoni mu nga ta, u mik truni. A kupton? Është ta, vari kari. E, ka një goca, i i i zoti, o çuna, hajde, i zoti. Shajm Neo Fire se kena respekt për Pa ty. priv zoti marr, respekt. Hajde. Ika, e kalofshi bukur. Mirë, haj, Pas ciao. më fare. Mos ke bë fullore ti më. Na ka pasur ti risk. E? Bëj follow, bëj follow. Ma qa dhe ti? Pse s'ke bë fullore thon? Po ti pse s'mbone? Po më po ti mund bëj unë ty, ja se po bëjmë para. Okej. Më ndjek, të ndjek. Hajde, do të mek, rrit sot. Haj, ciao. Hajde, respekt.